أشاقه نبران وظلزن ذمين بثت يريدون ليطفئوا نور الله. كريت دشيرين تفيكي ندريت نزوت ثتني ديتار تفيكي ندريت الزوت من كومنتين يا يتي من سورة الصف يريدون ليطفئوا نور الله دوان تفيكي مش كافيكت فكس دوان تفيكي سا الله وقتهم دوان تفيكي سس كفون دوان تبريشين دوان تشكترون سبسه me goj folet shumë kundër ajo ban fikje. Po thot kjo dietar, Allah subhanahu wa taala është çfar veti ka dhënë këtë termin ta fikje, sepse fikja bëhet me këtë formë. Kur duash një dritë ta fikish, duhesh një apo ajo fikje. Thot kret goja të njerëzve me të buaj. Goja të kret krijesa dhe me të buaj. Edhe me fikje. Dritën e diellit. A ka mundësi? Kret me këty kokën nga dielli dhe më apo. A mund të fikim dritën e diellit? Kur nuk mund të fikim dritën e një planetit, një krijesës Allahu që ka kriju. Mund të fikim dritën e Allahu që ka kriju? A mundim? A nuk jemi të bindur? Vallah, nuk jemi të bindur. Juridu në lidhë të fikur nërë Allah. Vallahu mutim. Allahu akbar. Po lo kërë i kafir. Në surët të Tawbe është pak më ndryshe. Juridu në lijutë fi unur Allahi bi efuahihi. O e e Allah. A tje thëtë, jo, po një gjënë t'ilë Allahu refuzon. Ani pra atë që ka Allahu refuzon për të fikë. Ti më ndësh që fikë? Jo, o shqiptarë të mi, o vëzë të mi. Kretë në më fshin që falë, që tërkush do të pranoj e dinin islamë. Është mush me gjamia Europa. Nëmbi 4.000 gjami në Gjermania. Në për 2 ore dhe në Gjermanina. Me minare në këtë vend të plëtë. Ma shumë, shqiptarët kanë bëjë gjamia, po blejë, vazhdojnë, vazhdojnë. Allah o që, na nuk di, ju punoni. Na punoni, wa kulli amalu. فسير الله عملكم ورسوله والمؤمنون بنوني الله دشمن për punën e juaj dhe për fletë Resulullah dëshmon thonë shahid shahid aleikum mund të shpëtoj ku do të jeni gjykimi edhe besimtarët gjithashtu Italia Milano vetëm Milano ka 85 xhamia për çka këto por inat jo vallahi jo për inat është një lajmë i djeshëm në internet, e lezova, Norvegjes, thej, nuk do t'i lënë të ashëmas ndërtimin e gjamiave në Norvegji, dhe i sa nuk në lënë ndërtimin e kishave në Saudi. Kjo nuk bëhën të ndërtoj objekte, ja e nevoja e ndërtojnë gjërat, am kuptuat. Nuk bëhën për i nuk, na nuk për ndërtojnë gjami për i nuk. Po po bëhën nevoja, po kërkon ndërtimin e gjami, se do t'u falë në to, dhe do t'ndërtojnë. Ne pas krishterë për të ndërku o kishën dhe të ndërtejnë, le të falën të. Nuk bëhen falët për i natë. I thoni për i natë, jo. Jo për i natë. Vetëm në Zvicër 83 gjamiat qëtarë. Qëtarë, vetëm 83. Edhe gjitha funksionën, mashallah. Në më thonë, islami do të ecë për parë, do të shkoje, sepse Allahu e marë në këtë dinë, nuk e marë na. Ndë gjonë që ka për e thonë më vlasënë. Me investue, kundër feve tjera, për të i zhvillu, sa është investu, për me shkatru fejnë islama, s'kish me të asë një sendë në fëtyrë të kësë. A dini sa o investu për të shkatru fejë islamë?